Tre javë që nga nisja e vitit akademik, pedagoget e Shkodres janë të bindur të vijojnë bojkotin, ndërsa kërcenojnë për greve zyrtare, cila mund të ketë pasoja më serioze. Kryetari Sindikates së pedagogëve në Shkoder Peter Saraci tha se ka dakordesi për bojkotin tek më shumë se 75% e pedagogëve, ndërsa tashmë kanë edhe mbështetjen e rektorit të Universitetit të Tiranës. Nga në tjetër, Saraci tha se pedagogët kanë marrë përsipër të zëvendësojnë leksionet e munguara në auditore. Atëherë, ne qëndrojmë vendimit të sindikatës punojësve universitar për vazhdimësinë e thyrjes bojkotit. Kjo është java tretë dhe ende nuk kena pasur zyrtarisht një ftesë nga Ministrisë së Arsimit për diskutimin e pikave që ende nuk janë realizuar. Sindikata Tiranës, sindikata kryesore ka vendosur që nëse nuk do kthehet përgjigje deri në ditën e mërkurë do vazhdohet me grevë zyrtare. Për këtë arsye sot kena vendosur që me dalë edhe një herë publikisht me rikujtuar që këto kërkesa që kena bërë janë për të mirën e sistemit arsimor dhe duhet të realizohen sa më shpejt jetë mujtë në mënyrë që të rikthehen në rutinën e përditshme të procesit arsimor dhe janë me plotësimin e tyre. Greva është e përgjithshme dhe I përket vetëm kryesisë të thrasin. Në këtë lloj rastesh kur thirret greve, pastaj secili punojës ka drejtën për me u bë pjesë e grevës ose jo. Për këtë nuk kam ende informacione zyrtare. Sepse sipas asaj që kam marrë vesh tonë nga kryesia, do deklarohet në ditët në vijim. Secili nga ne ka marrë përsipër që do të zëvendësojnë për mos me cenu procesin mësimor. Tërsi në qëse thirët procesi greves, këto është greva ka kërkesa tjera ligjora dhe ka detyrime tjera, kështë që këtë në këmë. Për fatë keqë në Universitetin e Shkodrës nuk ka filluar asnjë proces për të plotësu kërkesat tona, dhe kjo është e pjesa tjetër që gjej rastin t'i bëjë thirrje dhe rektorit të Universitetit Shkodrës që të krijojnë grupet dhe komisionet për zbatimin e pikave të miratume nga ana e Ministrisë së Arsimit. Presat tona kanë qenë që qeveria të reagojë në mënyrë më të shpejtë edhe më të drejtë për drejtë në realizimin e kërkesave. Kjo gjë nuk ka ndodhur deri në këtë moment. Gjithmonë mbetemi me shpresë që ky reagim të vijë sa më parë. Ne jemi gjithmonë të gatshëm për të vazhduar, si më thon, procesin mësimor për mos milan studentët pa mësim, por shpresoj që të kenë edhe mirë kuptimin e studentëve dhe mirë kuptimin e prindëve të tyre. Gjithë jemi në të njëjtën situatë, nuk ka të parë ose të fundit. Jena të gjithë barabartë, jena gjithë në të njëjtin shqetësim, gjithë në të njëjtin problematikë. Kështu që kjo gjë do të diskutohet nëpër departamente, do të diskutohet nëpër fakultete dhe do të vendoset bashkarisht. Protesta si është bashkuar dhe ish rektori Adem Bekteshi, I cili tha se protesta është e drejtë, pasi pedagogët po kërkojnë vetëm barazim me kolegët e tyre në rajon, ndërsa shtoi se nuk duhet harruar se pedagogët janë ekselent, të cilët nxjerrin ekselent. Ndaj nuk duhen trajtuar kërkesat e tyre me neglizhencë dhe indiferentizëm. Unë mendoj që kërkesat që kanë bërë gjithë kolegët e mi, jo vetëm në Universitetin e Shkodrës, por gjithë Universitetet Shqiptare janë të drejta. Kanë kërkuar një barazi me kolegët në rajon, jo më shumë. Kjo është e drejtë. Dhe në këtë aspekt, unë do kisha thënë që qeveria duhet ta shikojë më thellë procesin. Sepse pedagogët e gjithë Shqipërisë, jo vetëm pedagogët e Shkodrës, janë ekselente të arsimit nalt. Janë ekselente që përgadisin ekselent. Trajtimi financiar që kërkohet nuk është një trajtim super, është një trajtim normal, I cili do barazohet me këto në rajon. Ne po shohim një farë indiferencë dhe nuk e di deri kur do shkojnë kjo. Por unë shpreh mendimin personal I cili përkon me shumicën e pedagogëve që unë kam bërë kontakt që ne duhet të vazhdojmë me protestën sepse është e drejtë dhe qeveria duhet të fillojë të bëjë lëshime në aspektin e trajtimit financiar të pedagogëve të universitetit.